PDK-ja pas ka blloku komunën e Drenosit sot, komunën e Ramiz Lladrovcit. Qysh bre s'pe vjen marre? Po çka jeni tu lyp ato me blloku komunën? Qëta rinien e PDK-së pas kanë blloku komunën, 25 vjet që kanë pas një komunë paralele në Skenderaj, qysh bre patriota nuk shkut një herë bile me blloku qato, po ato 25 vjet, dhe erdh Albini, u desh me ardh Albini për me hjek komunën prej Skenderajt ato paralele, zyrat paralele që i keni pas, e sot jo patriota pas ki shku, që veç këshër nëse ja kishin qitë shiritat këta patriotat e PDK-s, thash, a bëtë sa bëtë patriota, se jo ma hi. Këshër, 13 vetë kanë dalë ato, me blloku komunën, mi pas kanë qitë do shirita, edhe na kësha mramje dalin, njëjtit, thujnë, jo po Albini i ka fajet. Jo, pra Albini nuk i ka fajet, fajet i keni ju që se keni besimin të populli, se me pas besimin në popull, kishë shku 50%, s'kishë me 12%. Qysh nuk i vjen marre me shku para me blloku një komunë në 2025-ën, veç pse ka dalë ai Jarone ka dalë me provu veten vet. S'di çka po ju djeg juve qaq shumë PDK-s, pse ka dalë njëri vet. Ka thonë që unë po du më përballë me krejt juve, edhe provoni forcat. Pse doni me çdo kusht me marr me zort, me blloku, me prish, me marr, me vjedh, me tana të zezat. Lene njerin, në tec, në del në vota Ramizi, në qëse e ka besimin e shumicës atje, fiton, qëse se ka, fiton jo, ose ai tjetri, ose ai tjetri. Pse me çdo kusht doni me bo? 25 vjet bre keni pas zyrën paralele në Skenderaj për në gjithë e keni pas me PDK-në ato 20 metra larg e s'keni reagu kur edhe shkive e Beogradit akon kur s'keni shku me blloku rinia PDK-s. Po jo veç ato, ka pas këtë Kosovën, kish pas den para den 24-ën, 2024-ën, kish pas në Ravec, kish pas në Prizren, kish pas në Lipjane, në tana komuna tjera. Po nuk dol për kur me dal me blloku një komunë, jo. Çkive po flas. E sot që oj me blloku, kanë me blloku një familje dëshmore, një familje patriotike, një familje që ka luftu për një ndër të parve, mas Adem Jasharit, edhe ju doni tash me gjbinj ato, me fshinj për historiës, se veç ju rinia PDK-s keni luftu, veç ju jeni UÇK, ata tjerët jo, ata tjerët, kejt kush janë kundra juve, kejt janë me Serbijen. Qohi bani montazhe, i paguni gjinën nëpër gazeta qështu si Milaim Zekën, atë tjetrin, atë par klosharin e s'pe ja di emnin, pe harroj emnin atina. Qitni informacione të rreme, po, veç, a ka kush më kallzu për shembull qysh është njeri normal kur e ka një dikan në Tovolin për shembull edhe fol për do shifra që mos me kon në realitet, mos me kon për ime që ato shifra që shpi tregon Ramizi për shembull, e qysh i kish fol kur dikush tjetër a kon prezent në atë zyre në kon 6-7 vetë ato. Edhe e ka mujt me imagjinu që dikush mundet të me ngjëzu. Hajde me pas ingjëzu tinza dikun me një vend ku janë kon veç ata dy, është këtë në rregull. I kisha besu atë saj videos. Ama me një zyre ku janë 7 vetë, edhe ti pe prejne, pe ban montazhe, po thu jo po ky ka vjedha, jo po ky kështu, jo po ky kështu, këto nuk shiten to në këtë ditë sodit. Po. Po pse jeni kaq kaq hajna të këqija burrë? Pse doni me, me marrë në qafë një familje patriotike, një familje të ndershme, një njeri që ka punu ma s'mirti në këtë Kosovën, gjashtë herë kampion i Kosovës. Unë hiç bre s'jam konë me, me, me PDK-në, po unë e kum përkrah. Se njeri ka punu me dalë gjashtë herë, ma i miri në komunë Kosovës, edhe quhej tash jo krejt PDK në kam ishin qu, apo do pe Prishtinës, apo Skenderajt, apo Mitrovicës, apo prej Pejës, prej tananve kishin shku ato me çdo kusht me e marrë komunën Ramizit. Krejt, krejt propaganda PDK-s u për, përqendru veç atje në Drenas. Mani më s'po i vjen marre. Vallaj unë me kon n'vend jujn, unë kisha ardhë marre beseni. Nuk është, s'është normal kjo punë kështu. Lene më njerin e fiton, po me bo me fitu e ju pas kemi edhe me mytë krejt. Po s'pas kemi lënë vend në Kosovë ju. Qysh e keni nis, blloko aton, merr aton, shantazho, qit video, ban montazha. Ka dale më, ani po thoni parti demokratike, çfarë partie demokratike? Po që ato video ju i keni pas që një vjet, pse s'i keni ban publike ma herët? Po bash pe bani publike, kur pe shihni që ai po don me mujt, pa balotazh hiç. Edhe quaj krejt PDK në kom, me granim e me, me shka ishin kon, natë e ditë veç në Drenas tu, tu, tu sjell të poshtë e përpjetë për një votë, për dy vota. Marre do të me ardhë, shkeni të bombën. E keni bo me Limën njajt, e keni bo me Jakupin njajt, e keni bo me tjerët njajt, tash pe bani edhe me, me Ramizën njajt. Kur doni me nalë burrë? A nali jo në herë me thonë, ka dole bre stop se nuk është në rregull. Veç nali pak me nani, çka jeni tu bo. Edhe menon, a doni me fitu në hera kur, një jetë s'keni me qëto veprime që pi bani, taman sikur me konë të bosha. Me do, do video, t'i prejnë videot, anena, knena, t'i qesin, Paguajnë gazetar, del thoj që filani është me shki, del thoj që filani është udbash, del knena, del anena. Po nuk shkon më, nuk fitohet me rrena me kësi mashtrime. Gjinja nuk hajnë kosht në ditë sodit. Te apo mendon që Lirim Mehmetit është ka i beson dikush e Milaim Zekës, Jo, bre burrë. Pa ta për me me thonë diçka tash mos e beson kërkush, se lemo që pe dim që 24 orë ata veç, veç rrejnë. Nuk shkon kjo punë shtu, lene njerin rahat.